fotografie la cuvânt, imanesia mea. Tu vei șate celtă chece, pavil, novoselă, mare întâlnie, Georgevaștii, Gurnionii, Caliștii, Pujaronii, atunci șate în Malisis, ce am pur tâlnie, a, cât on, poți gen, cât șate, i-am șate și tare, cât. Eu mi-am făcut că eu vedem tu pe aici și pe aia când pe Kosovo, aia când mi-am făcut că mi-am făcut că mi-am temă. E lirë dema e kompas e në ilegal. Me shpirtin të e fotografoj të malet ka kumbes me ka luftat, vendet, sulmet, për shlirimin e kombit qiptarë, u bo lufta e mram, 45-ta, 15-in mart, malin sharë, pej fshatit, në Vosel, deri Lomnec, a ka lufta e mram, që se po, luftën e fitum, si luft, po të shtetë, jo, unë jam kohën ushtarë në Vjelovar, në kohën e mbetnisë Jugoslave, 30 muat e 21-shin. 21-shin nëjësi lufta me Gjermant. Ne nga qohën për Vjelovarë, 40 ditë i pukë ka kohën, brigatë. Unë isha qeta, isha në Murtajat, rëshjeri Murtajat. E në më ashtonë nga qohën e në Vjelovëticë, a dje bom luft, vërëftitën e u kapëm jesirë. E në pia taj në ngrajtën, në pampura në hipën, e në qënë për, në qënë të hau, në Nëmëci, në Gjermani. Mirë po, në kërë erdhe në Budapia, në Pequj, në Maqarsk, në Ungari, erdhe në Pequj, une diqe ka pak Maqarsk me folë, e në diqe për vagone dhe përmushë ujë të një pusë, mushë ujë, e në matë një herë e stodha punën e hika shkohat e ka të ndarë të mojnë të Izahira Demi që kishtë të dukonin në Pequj. E në gjë gjëta, ma papia gjë u këtheva prapë edhe edhe në Vjelovëticë. Për Vjelovëticë, në sekë, pjo sekë, Beligradë, Shpajë. Thank you.
Piroku njive që ka tam përpeqish. Jo vetëm që datë, po që të renkuade Turkis, kanton Rumunij, që bia mare, Bukuresh, Kapolung, Hakne, e në vendet tjera të Evropës ka mos, si ku që jënë në edhe sëtë, gjithë ku përpeqish ashtu. Ashtu familja jeme edhe tjera familje që janë katonit, me kuatë vjetër janë kanë, Përbëqi, e në qëtash, që i kuqion qëtash këtë përbëqi. Po, mirëshin me grubjet me pasticeri, kur vishin i prishin me gzim, se nuk shimshin ka ditre vjetë, pa ardhë shpi, nuk vishin shpi. Katër vjetër a ishin caun të vetë në kënjivë që kërvajnë të baba në shpaj. Vjeta ishte shumë e keqë, shumë e rizikë. Vjetër, ku të qojshin një kurë, vjetër, s'kishin kushe, në kur të këndoja këta të lekë. Vjetër, të gjonë një njëso kushe këndoja pas 6 muje, një matë motë i kërvajnë një vjetër. Se ishim që ashtar së fukara ishi vjetë. A, vjeta ishte e rëhanë shumë, me fushë. Idarja ishte shumë e zorshme. Nuk ishte mundësajt trullit se njërës e kur që është vjeta e sotshme. Sot ndraj që është grubjeti. Nuk usi ato koha. Ato koha ishte gjona 30. Shkoqin në kam, Rumuni, tjetët e moj ka shku. Në kam, Rumuni, Rebriko, Volqe. Me kual ka shku, me mushka ka shku. Në kam ka shku. Qita është akat me i zete. Ska pas mashineria. Këtë me dorë, jo asë i shtaj që është këtë mashineria, këtë gjonat moderne. Një kërbjetë që është gjonë e rëndë, ka kohën dhe vakët. Po në rejë shtaj mandrej që e kemi jetën e kërbjetit, se ato atëherë që ka pasë. Pritët e mi, baba, baba plak, menjëllarët, vazët e babës plak, ka kohën 4-6 vazën, këtë kanë jetu në Rumunin, Rivniku, Volqë, e në Nëvakne. Kam përnu me zanat për jetë existu që në mba familje në shpahë. E, jo vetëm familje jeme, po edhe këtë katundi, edhe këtë vilajeti këta që imi që e kanë në kërbjetë. Qatë punë këmi pas, në këmi pas vetë punë e kërkundi, pa shkuala, pa asua, vetëm qatë punë. Kush ka shkuere me sharë, miligratë ka përnau me sharë, për katundësh, për jetë. Unë kërë isha i vogër, preqin vajna të pikërbeti. Po ishin dimën, bërësoba këshin pleqet, bëshin lafe, mua bete, edhe lidhjen e pizirenit dhe ziqin shumëherë. Unë e vavisha vjeshin qanësh kjo lidhje e pizirenit. E në një dit e veta, babër, që do me thonë kjo lidhje e pizirenit. E në dajet folin për në gutajnë, se pa ishin miqë të një bërësobë. Lidhje e pizirenit, lidhje e pizirenit, gjithmonë që këtë fjale kini ma shumë në fjallë mëzimë muhabjetit, që i boni. Lidhe prezidentit me babën është një organizatë komptare që bashkojnë kombin shqiptarën të në botën e të qënë kalirimi i kombit shqiptarë. Njerëzit të alë në punoqin vetëm punë ngërbeti, po ishin të bashkut, krept, popë shqiptarë që gjithë ishin ngërbet në Rumuni për idejat nacionale të lidhës prezidentit. Dhe ishë në organizumë me forumet rëmune, që në rëmune të këna kanë ndëmu në këtë anët, që kur që në ndëmu në qëtash, në qëtash është organizata në Bukureshtë. Përdoan, nuk është e fikme, gjithë mua në vazhdoan. Për shkolla kërkojshin, arsim kërkojshin, dhjeni kërkojshin, barabar tjena me botën, me ushtri, me polici, me këtë gjënët nacionale, që i ka gjithë bota, asha që të takon botës e në nërë, se në nërë gjithë në si kompë, si njerëzi, në si kompë ma jetër në Evropë i lirë. Pa neva në mirë që në drejta të qërët, që ishë njerëzit anti-kombit qiptarë, që në ndaloshin shkollat, në ndaloshin timet, në në përqeshin gjënët gjithë, qëkojme në me shartë plasën e drunë.
Belgrad. Baba, mom hini në gjaka jo, po une lidhe së pëzirinit për babës, edhe une limon avdija fshati Pirok, antare lidhe së pëzirinit. Një dit, lidhe së pëzirinit të tuaf kërkuan digjem të rej për kurira të lidhe së pëzirinit. Edhe në bikati mu, edhe një tjetër, Abidin Hasanin, edhe në futën neve në pëqun të tuaf, në futën lidhe në pëzirinit, u betum, dorën flamur edhe në pishtol. A pesën e kombit që kur nuk e trastoj lidhën e prezirenit, vrasëve të vetin nuk e trastoj lidhën e prezirenit. E në jetën në qatë besën të vdesë. Po, unë e sikurirë shkojshë me trenin e vogël me shokun, shkojshë në prezirenit në ambasadën e Shqipërisë, kohën e zokët, kërë ishë në kërlinë e Jugoslavije. Mirë që në poshtëm, prapë vajshim me ato pjandine, deri në Dërven, Dërven zripqim, ka përstishim malin në Lëshnec, bajshim fshati Strëmnec, bajshim njepi Strëmnece, në urtë militajnës, shkojshim në Selartës, të hakik Selarta, kër i qëmi. Lishim librat atje, edhe njeve se në kërkote Gjendemarie, kër hupëshim kuqindena, se kishim Gjendemarie në Pirok. E ne ma përstishim qytajsim për Pirok, që në shuat gjendarë, se këta u kemi kohë, nuk imi të hupët. E që ashtau, papa mirë që në libra të toa i vëshin analejës kodushi për verëtë, këna kodui për në prizirenë. Shkëma që këshin në prizirenë, Shqipkovajtës, Mola Hamdija, Hoxha, i Shqipkovajtës, gjojnë të një zonë, në kalit, samarit, samarin e kalit, që që më kashtë në këti samari, faqim dokumentat mërenda, e shkëshin të Agja Pëqirë, Veshahë. A që apëqirë qënëtë në krejtë sharët armo në zonë, qofa jënë Gjendarmeria, se ka konë Gjendarmeria në Veshahë, nuk jënë, po jënë, atëherë shkojshim ka brodeci, dilëshim këta një rapë që për ti tërbeshku jënë, e në Ljubinje, e në shkojshim prizërin në kafonën ku e kishim caktume. Ajë njëri që ishte, që pritë të poshtë në Pinesh, ajë pa tjetër kishtë një pik në ftajrë të kundë, se ashtu e kishim letrë kujë. Nuk kishim dritë të vetëm se se thresën, asaj një reqë. E në matë mojë që të verë nuk shafëshim, që të rekur qëshim në qëtër në sonë, përqishim. Ashtu që të jetë e mshirë, më mundët të vëlluat lidhe për të rrenit. Flamurin, komptar e kompin Gjavit Leskovicit, ambasadorit Shqipnis në Shkup, si antar mëri i lidhës prezirenit. E në atë kom pas rojtë në shpi. E për atë flamur që kom ngre në Pirok, a flamurin tjetër që kom ngre në prezirin, shatervonin e prezirenit, a gjene këmi shkuku Fejzi Alizoti, Izen Gjaferi, Idris Tërteri, Selimi Fendaja, Selimone Fendaja, Haji Akiloma, që shkum me pratje, të vëdojnë për celjen e atëj fezializotit. Shqipkovajtë, Shqipkovajtë murën kualë, me kualë shkum për zërën. E në për zërën, si majrej, ma bon në derin, mu ngrojnë të flamurin për zërën, qatëvorin për zërën. 25-të, unë është të oficer i 4 brigatë, komandiri Arë Veranta, isha në ushtëri, erdhëm të tovënje, përmam brigatën 7 shqiptare, me ato të shku në Prishevë, kur të kemë për Prishevë atje, që në hoqën flamurin, hoqën emrin brigatës vënë, brigata Makedone, në hoqën emrin e pranë 3 oficer Malazes, një në ku të kërdaum, 3 Shqipërinës edhe une, kapëm automatat, e në hikëm për Prishevë. Erdhëm Pirua, kur erdhëm shpejnë, këshim prish,
shpinë time, nënën e këshin rraf, ishtë të mingja. Nënën e shkohë të shkohë nënën, ta e këtë të ki hasë nënën, ta se di se kom jetën, flamurën e kje filan vend, në kom të zu, jetën e hipqa, flamurën nuk hipqa, po me nënën, me për të fishek të automatit. E në unë qita të fishek të automatit, jë dhashë, në këtë të vraqëve të vetit, mos dërzohet se kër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 
fshatin Bukovinj. Po aty të ke pas, e në taj të vrajtësh në pirok. A hajtë për dalitët në Bukovinj. Po taj, kishë po taj gjallë. E në menon rruga barë të koftë, për nënën gajle më kej. Shkova Shqipëri, me shokët, me gjithë Shqipëri në mërëndit shkumë, me një fshati Qosh, ishte fshati, e të ashtë në Qosh, a gje më ndronë emnin, më vonë të tërë emën, se dhe më qënë Tiranë, shkoj, e jeta unë një kuatë gjatë e jemë mërëndit, ma sa ndi shkova në Tiranë, rrugë të pishët, Ali Kaseli, shtamparije, komponohu shtamparinë Ali Kaselit, e në komponohu për ato të malit, që ishin antikomuniste. E në një ditë unë të dalë për dhamës që këtë në punë, që i përshkronje, ato më kapirë, unë pishtuatë me vejti në kisha, se nuk dëzuasha i gjallë. E në ishi 4 vetë, ishte në hajta qikita, e në mua të më kapëm, më putën në burkë, në jetën në burkë, në Tiranë, gjatë ko, një tjesë bazje gjatë. A gjithë në qëta shokë, Gjavit Lëskovici, në ambasadori në Shqipënisë, që ishte në Shkupë, si ambasadori kështë i fajtë. A gjotantin e Zogut, Osman Gazepin, Alia Qëralim, Ilaz Deman, Dimir Deman, e Said Matin, si thashtë. E tjerë shuak qëtë, bëna shuak në burkë me nda tje. E në qëta ti Gjermon, një Hans Trashi, një Walter Koj. Walter Koj ishte i Berlinit, Hans Trashi ishte akademik, profesorat piktuar i Veqit, Venës, Austrijisë. E me ato unë u shusnova shumë, a i bënë të shpenzës të tiret, bënë të kënau gjonash, e në unë madhë që unë të punoj me ato, a në ashtë të bëna piktuar, piktuar profesorat. Për Gjermanit më tava si piktuarë, a për historiqarët më tava historinë e komit qiptarët për Filipin në ditë deri sot. Atë original historinë. Jo, historinë me kujtime, me vënë pajka, sharë, kumbona, sonë, të këtë e po. Original si është historija Ilirionë, komtarë. E në kom librat këtë historive njërë kom dhënë, Grosë Aleksandr në fakultetin të Tovës, në Univers, Shkau Garit Dema. E, ato në gjerim të ishim nga e në gjutë huja. Unë zonë të englesë që. Ma e përmë të azonë e në sënjë do lanë gjoshë. Se e kom talent gjoshë.
Pije ošte hamiči jaki, što će majmušti jemi, i celi boni atentati se imigrant, koja ne zovu, boni atentati komandantin, italijski general, lajtnantin, tiran, prešlevimi në Shqipëris, luftën komptare. Kjo është Mustafa Gjenishi që e vrau Milatin Popovici i dha urdhën në Ljarë Hoxës e përshkatan në mesh në nga Lepidin, a për Dibrës. Kjo është Petrit Kalemi i cili gjindet në Detroit. E, qërë letra që janë konë, ta orë letra që të shkanë Hamid Shijaki, që ka kajs pushkën e parë Shqipëni, luftën kontra qërinë në Shqipërinës. Këto Hamid Shijaki. Kjo letra e parë. Qëtë më të kushtë, bile këmi shku, ku qofëm vetën ku amra, Mustafa Gjenishi, e, në pazar të rrëgjë, e ka të varë Hamid Shijaki, ditën e ite, ditën e anë, ato atentat një saat i vejë, ditën e ite, një saat i gjasht, a varë në Tiranë, në pazar të rrëjë. Një terenë në shakë dhe një qatë mirë, edhe terenë në Shqipërisë, pish kodre, Vinokastër, Korçë, Saranda, Himala, Delfina, Dunë, Kavaja, Elbasani, ajo, Bogatetësi, Mokat e Bogatetësit, Kalvaci, Mërdita, Shoshi, Shqirdije, Shala, Mati, Qaja, Uzmarja, këtë. I Kaloqi? Këtë me kohëmë në komeja qëmë. Këtë i këmë galohë, këtë qëmime dhe i këtë. Në kohën venë që të shkërë këmë a jemi. Në më fjerë të të dikërë? Asë njësë kështë, që ta është ka të bëmë qëtë. Thuaj, atërë të s'kishtë njërë të shkullohë? Atërë nuk ishte njërë të shkullohë, ku njo? Gjithash, amu shkatron dhe këtë njerës i shkollum. Këtë për para shkojnë, me shkollat. Se pa shkollat nuk ka jetë. Ne i mbajshim librat në fshatin Selartë. E në arë qëtë për e që shkojshim i mirëshim, i djerëshim në fshatë arë tjera, këtë fshatët, ku këshim që i ma shumë besimbet, që dhe ishe shumë rezik për shtetit në rëtnisë slave, sërbe, në të kohë. E në shumë me minqërimë, shumë me shkëshim ma shumë të haftë të jenë, që nuk mund që nga të neve me në kapë, kur, e së në kapë për asë njerë. Si të në të nojshin keqë, dhe një me të moshin të pësia. Po ju nuk frikoheshe? Jo, njerë vdisit, nuk vdisit të njerë. Për atë njerë vdisit. Kërkush nuk ka vdek djerë për atë djerë.